Sektori përpunues i mallrave ka regjistruar intensitet gjatë ditëve të fundit në portin e Durrësit, vetëm gjatë një dite pune normale, mësohet se 8 anije tregtare kanë qenë në proces përpunimi. E Marta që lan pas, mësohet se në portin më të madh të vendit ka pasur një fluks për sa i përket veprimtarisë përpunuese. Veprimtaria përpunuese sot në autoritetin portual të Durrësit me 8 anije tregtare, me 17.200 ton mallra dhe 1.671 PCS, bën me dije autoriteti portual Durrës. 8 anije me 6.200 ton mallra, 3 anije të tjera me 1.000 ton mallra në radhë në portuale, 3 anije të tjera me 10 ton mallra që janë në proces për orët në vijin, bën me dije autoriteti portual Durrës.